do të lahet dhe do që finoset si musliman, do varroset si musliman me muslimanët. Transmetimet më të sakta për jetë gjatësinë e Isait alayhi salatu wassalam në dynjë janë dy. Thot i dashmi Zot alayhi salatu wassalam, do të jetoj Isa alayhi salatu wassalam mesin tuaj 7 vjet. Dhe transmetimi tjetër, do të gjykoj Isa alayhi salatu wassalam në mesin tuaj 40 vjet. Si mi mor 7-40 është shumë e kollaj. Derisa tjetë Imam Mehdiu, në atë kohë, Isa alayhi salam thamë, është çfarë? Ndjekës dhe pasues. Dhe mbas Imam Mehdiut, frenat e pushtetit dhe Paris dhe të udhëheqjes kush e merr? Isa alayhi salatu wassalam. Kështu që si morëm 7 vjet, si morëm 40 vjet, këto janë të dhëna të cilat ne nuk duhet mu kap mas tyre për shkak se të dyja janë transmetime të sakta, asnjëna nuk e mohon tjetër. Po sqarimi që kanë bën ulemat kanë thonë që thuhet që 7 vjet do të jetë Isa alayhi salam prinsi i këtij ummeti. Dhe vitet e më pashme para këtij 7 vjetshi janë ndjekës dhe pasuesi i këtij ummeti. Dhe së fundi do vdesi, si kur kanë vdek gjithë pejgamberonët Allahu xhalla xhelalu, do të lahet dhe do që finoset si musliman, do varroset si musliman me muslimanët, që ja Rabbi i Madh Amma xhalla xhelaluhu na boft ringjallemi me këta pejgamberët Allahu xhalla xhelaluhu, udhëzuesit dhe udhërrëfyesit për mbar njerëzimin deri në kiamet. Dhe mbi momet dallumin e tyre, dhe momet dallumin e tyre që është Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, i dërguari dhe pejgamberi i parë dhe i fundit për mbar njerëzimin deri në kiamet.